Të nderuar miq të ungjillit, të dashur vëllezër dhe motra, më Krishtin, Krishti u ngjall. Jemi në datën 19 maj dhe kisha në Ortodoksen na afron lexojmë nga libri i veprave të apostull kapitull 15 vargu 5 deri në vargun 12. Ne do të përqendrohemi vetëm në vargun 5 ku na thuhet Po ngritën disa nga sekti i që kishin besuar e thoshin se duhet i rrethpresim ata e ti porosidin të ruajnë ligjin e Mojsiut. Çfarë kuptimi kanë këto vargje? Do dim se uh, juden, të cilët ishin bërë të krishter, vazhdonin të praktikonin uh, ligjin e Mojsiut, por edhe ritualin e rrethprerjes që ishte dhënë në fillim Abramit. Dim që Rrethperia ju dha Abramit si një shëmb besëlidhje, ashtu siç na thuhet edhe tek libri i Zanafillës, pastaj Perëndia i tha Abramit ngjëna jote ti do ta respektosh besëlidhen time dhe pasardhit të tu nga brezi në brez në moshën të ditëshe, zdo mashkull i uaj do të rëtpritet dhe kjo nga një brez, një brez tjetër qoft a i bler me para nga zdo i huaj që nuk është pasar së ytë. Dhe mashkulli i pa rëtprerë që nuk është prerë në mishin e prepucit të ti do të tjetët jash popullit sepse ka shkelur beslidhin time. Kjo beslidhin që zoti bëri me Abrahamin, me anë të rëtpresë ose si që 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 ë e besin në gjak që bëri Zoti me Abrahamin. Rë uh, por duhet dim se edhe vetë Zoti Jezu Krisht, ë uh, biri i Perëndis që u bë bir njeriu, vinte nga uh, fisi i Judës, pra ishte një izraelit. Kështu që edhe Krishti, siç na thuhet edhe tek Ungjilli, u rrethpre në ditën e tetë. Dhe patjetër që rreth që bëri Krishti në ditën e tetë përmbushi atë beslidhje që Zoti kishte bërë me Abrahamin nëpërmjet rreth pres, sepse Uh, kjo të regon se me gjakun e kryshti që doli nga prepucit ti, kërërët pre, do shtuaj mëkati së të gjushorë, fara e mëkatit adamit që të nga brezi në brez. Por, për ne të kryshterët, uh, në basë rëtë prejës e krishtit dhe në basë urdi që krishtit tha shkon në gjithë botën dhe pak zonë në mërtatit, birit dhe shpizishen rëtë preja nuk ka më vlerë. por rëtë tashmë është zëvëndsuar me misterin e pagzimit. Ashtu si që në thot edhe Apostu Pavlin letën dhe tuar kolosianve. Shikoni që farë në thuet, ashtu si kej marë Krishtin Jesu Zotin në cilin ju u rrethpret, me një rrethprej që nuk është bërë me dorë, por me rrethprejnë e Krishtit, me antë të gjveshjes së trupit nga mëkatet e mishit, të varosur bashk me të në pagzim, ju edhe u rinjallët bashk me atë, me antë besimit në fuqin e përëndis që e ka rinjallur prej së vdekush. Prandaj populli i ri i Zotit, populli i krishterë, ë nuk ka më referencë shenj të beslidhjes, ë, eh? por ë eh, eh, ka pagëzimin. Thamë që Zoti Jezu Krisht urdhroi apostujt dini në barbotën dhe predikoni ungjillin gjithë krijesës. Ai që beson dhe është pagëzuar, ai do të jetë shpëtuar. Ai që nuk ka besuar do të jetë i, i, i dënuar. Prandaj, kisha një ortodokse ë eh, ose krishterimi nuk e praktikon më rrethprën ashtu siç vazhdojnë ta praktikojnë judejt, ë ose e, të një fa tjetër sepse për ne rrethperë nuk ka më kuptim. Është një beslidhje e, e cila është përmbushur në Krishtin, në rrethperënin e Krishtit dhe për ne. Bestida e në Zotin është nëpërmjet misterit të pagzimit, që është vdekje dhe ngjallje më Krishtin. Të dashur më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot, por takuam në takimin e arshëm deri atëherë, mirupafshim.